Você é de Minas Gerais? Sa po ka dashur më bëgjë në fungë? Tu ashte një vite, dy një vite. Shtu, ha? Pa i të një më Jem tri, kush një në të një të një gëpë shokë. Bukur shumë. Bukur shumë. Dhe qëta të fjesht? Êshtë borë në një shijet të jazëkonshme. Edhe... Ka dhe patë të fjidur? Vendosë një standartës. Gjdo gjë është perfekte. Edhe si për në dy dhoma tjera? Janë dhoma dhe gjumit. Fantastike. Asnjë lloj. Tu ka një banjë të vogël. Ndryshimi me çfarë kanë në Zvicër e në Austri. Në nivelet më të larta, ajo kështu ka. E kanë qa. Mirë, shumë faleminderit. Në fakt, jam aq i lumtur nga kënaqësia që më ka dhënë ky investim këtu, cili fillimisht e pash në disa materiale që më çuan si informacion nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit gjatë kohës që po ndërtonin qendrën e re turistike të Ermoshit dhe besova që ishte reale. Mu duk thash u shëdi mos për bën dikush shaka. Pastaj mora Toninin edhe i thash, i qova fotot dhe i thash, po tha janë 4 djemë tanët të Kelmendit, edhe me thënë drejten për ta shprej këtë knajsi që buron nga një njohja e madhe për faktin se keni bërë një investim këtu që natyrisht është investim i juaj privat, por është një shembull i jashtëzakonshëm i vizionit për të parë larg, është një shembull i jashtëzakonshëm i respektit për traditën e kthyer në një objekt, në katër në fakt objekte, po janë të katërta njësoj, cilat janë bashkohore, por
mishërojnë gjithë elementet e traditës. Është një shembull shumë inkurajues dhe frymëzues për atë që do jetë nesër. Unë jam i bindur e gjithë kjo zonë dhe gjithë zona e Shqipërisë në fakt malore, ku sigurisht turizmi ka nisur të marrë frymë, por do zhvillohet gjithmonë më shumë dhe natyrshëm pak më pas se sa që ka filluar të zhvillohet turizmi bregjetar, që është edhe më i thjeshtë në shumë aspekte. Dhe është një shembull shumë domethënës dhe kuptim plot edhe për ne, edhe për qeverisjen vendore, për të qenë kërkues në të gjithë parametrat që kanë të bëjnë jo thjesht me rregullat bazë dhe me volumet, por edhe me estetikën, edhe me shijen, e cila është magneti kryesor në tërheqjen e vizitorëve, në tërheqjen e turistëve. Më vjen shumë mirë që më jepet kjo mundësi që shumë simbolikisht t'ju bëj një vlerësim që jo vetëm ju takon, por që shpresoj të shihet edhe të nxis edhe të tjerë që jo vetëm të vinë ta shohin këtë, por edhe të ecin në këtë gjurmë, sepse ju keni hap një kapitull të ri këtu. Këtu janë bërë edhe investime të tjera kohë fundit. Unë e di shumë mirë që do ketë edhe tjera, sepse ka interes të madh, sidomos nga ata që janë emigracion për t'i investuar këtu parate kursyera. Por ju keni vendosur një gur të rëndësishëm themeli për një vizion tjetër. Sepse po të shohësh natyrën, s'ka asgjë mangut nga natyra më e bukur e destinacioneve më të famshme të turizmit malor në Europë. E s'kemi pse ta ulim standardin, e s'kemi pse ta zvoglojmë fuqinë të rejse të natyrës duke bërë investime që e kanë aty shpenzimin, por nuk kanë atë që është e domosdoshme dhe që ju e keni absolutisht 100%. Për këtë arsye kam ardhur sot që ta shoh këtë mrekulli nga afër edhe t'ju jap një simbol modest, që është një medalje për meritat veçanta, të cilën për i vërtetës e kemi dhënë vetëm një herë dhe e kemi dhënë për forcat e kërkim shpëtimit që erdhën në Shqipëri me njëherë pas tragedisë 26 nëndorit shkuar. Dhe me thënë drejtën e meritoni plotësisht dhe ju jam shumë mirë njohës që ma jepni këtë mundësi. Ju keni qënë të katër emigrantë që është prej viteve 90, jeni këthyër dhe edhe për këtë jeni një prove madhe e të vërtetës që kush shef pak më largë dhe kush e ka vullnetin edhe durimin për të rezistuar fiton në çdo aspekt shumë më tepër se sa çdo të fiton dhe po të qëndron të ende në emigracion. Kështu që me shumë knajsi dhe respekt më lejoni që t'ja u jap këto do kthehen në pjesë e atraksionit turistik të këtyre katër objekteve. Po vëdhem maskën me që do afrohemi me njëri tjetrin. Edhe këtë të parën e kam për mikun.
Kjo është për të arronë në kronisë për... Në njerët... Historikun e Vujtinës. Këtu reprezentoj agency për probleme familjarë nuk është mujtë me gjenë këtu. Njerët e nxafë alëndarë e agency dhe këta tradim tjerë që kanë investu në këtë vend. Unë përvedi jam këtu nga Italia për me punu me ta, në previzionin që kanë ata. E jo vetëm këtë, po edhe në malësini ma, si zoti kryetar e din, me lek shkodrë e sërtagja që ka investu dhe ka fitu shumë çmime në këtën. Falim në dirit. Jeni dy nikë, kështu gjitha që kjo është për nikën tjetër? Dhe t'i kërë tjetë. Urdhëroj dashur. Faleminderit për ministër, për respektin, për mundësinë e avë dhe për zhvillimin e zonës. Dob. Dob. Faleminderit. Urdhëroj dashur. Faleminderit zotë ministër. Në në shumë një asë për aspekt në që në këmë në vërë, të gjithë. Falem dhe. Tumë. Roshë në bërë edhe bujdën. Falem dhe. Jo, fal me asi jo, fal jush se ne të rast me thonë drejtën së kemi qa me ndetë marit. Ja, pëtët për rrugën e për investime, për rruga është. Ne në i farë mjë kemi hapë rrugën në kuptimin një vetëm të rrugës, po edhe të shëmbullit të amarës, edhe të ardhjeve disit shpesht aktu, fal edhe Paulinit që ka qënë shumë nëzitës, po edhe që është mikëpëritës i mafë bashkë me Toninit. Edhe nëse kemi pas pak kontribut këtu, vjen shumë mirë, por kjo është e gjitha 100% merita juj edhe keni shëndet edhe mos ndaljeni këtu, po shkoni më tutje. Shpresoj. Medalje tjetër s'ka, po shkoni më tutje. Shkoni më tutje.